Nuk kanë të ndalur për plasjet partijake në lidhje me punën e prokurisë publike speciale. VMRO të PMN dhe LSDM çdo ditë adresojnë akuzat të ndërsjeta në lidhje me punën e prokurisë speciale. Sipas Antonio Miloshovskit, prokuria speciale është dorë zgjatur e LSDM-s dhe nuk ka kurfar legitimiteti profesional dhe institucional. Kjo deklaratë e Miloshovskit vjen si rezultati asaj se gjatë ditës së djeshme ekipi Janevës hoqi dorë nga rasti Puçi për shkak të mos përputhjes së akuzës me dëshmitë që posedon kjo prokurori. Susramna tot Luka za abolicija në Katica Janeva. Me vendimin e turpshëm për falje të Katica Janevës ndaj Zoran Zaevit në pamë se prokuroria, PPS-ja në vend të luftoj krimin, PPS-ja paraqet si mbrojtje kriminelve të falur. Tani më nuk ka dyshime se PSP-ja është krejtësisht jo profesionale, e partizuar dhe politizuar. Tani më nuk ka dyshime se PPS-ja nuk punon sipas ligjit, por sipas nevojeve të LSDM-s dhe kryetarit të LSDM-s Zoran Zaev. Ndaj qëndrimit të VMRO të PMNS reaguan nga lidhja socialdemokrate, duke thënë se Gruevski është zënë në përpjekje për të munduar rastin Puç me shpresë se do të mund të shmanget nga skandali me përgjimet ilegale. Nikola Gruevski dhe udhëheqësia kriminale VMRO DPMNS janë të vetmit të cilëve u pengon pavarësia institucionit Prokuroria Speciale Publike, ndryshe formuar dhe nënshkruar nga Nikola Gruevski në marrëveshjen e përzhinës dhe me votët e VMRO DPMNS në kuvendin e Maqedonisë. Është mashtruar Gruevski nëse ka shpresuar se drejtësia nuk do del në pa, pasi e vërteta doli në shesh. Drejtësia është asisoj, se cili përgjigjet për veprimet e kryer dhe Gruevski mund të jetë vetëm me veten i zemruar. Prokuroria Publike Speciale gjatë ditës së djeshme njoftoi se shkaku për tërheqjen nga rasti Puçi është se gjendja faktike e paraqitur në akt akuz është në kundërshtim me dëshmitë që i posedon Prokuroria Speciale dhe me të dhënat nga rastet Fortesa dhe Targeti. Nga Prokuroria Speciale thonë se ky vendim është sjell me qëllim që të mblidhen dëshmi plotësuese që do të mundësojnë sjellje të një vendimi me të drejtë dhe ligjor.